Atëherë mirë ditë atë gjithëve. Sot është një ditë e shënuar. Kemi midis nesh një mik të kohëve më të vështira, por dhe të ditëve më të paharrueshme në historinë e Partisë Socialiste, Sekretarin e Përgjithshëm të Internacionales Socialiste Ajala, i cili ka ardhur për t'u takuar me të dyja partitë e ribashkuara. Dua ta falenderoj Luisin në radhë parë për kontributin e tij si pjesë e grupit miqve dhe të partnerëve socialist në Internacionales Socialiste, në të majtën socialiste europiane, që u angazhuan me zemër të hapur, me durim, si miq të vërtet, për të na ndihmuar të kapërcejmë të shkuarën dhe të pozicionohemi në një front të përbashkët në emër dhe në funksion të sardhmes. Ne sot kemi një koalicion që është më i madh dhe përballë kemi një kundërshtar që është i vetmuar. Jemi të vendosur ta zgjerojmë ende më shumë koalicionin dhe nga ana tjetër ta lëmë krejtësisht vetmuar kundërshtarin. Ky është një koalicion që u jep shqiptarëve sigurinë e munguar për votën e tyre dhe e dobëson në mënyrë të konsiderueshme forcën manipuluese të kundërshtarit, që për 2 zgjedhje rresht, në qershorin e 2009-s dhe në majin e Tiranës 2011, është imponuar përmes manipulimeve, duke përfituar edhe nga kjo dasi. Një dasi që tani më i përket shkuarës, ndërkohë që e ardhmja na vendos përpara sfidash të mëdha që jam i bindur do t'i kapërcejmë duke u dhënë shqiptarëve prova pas provash përgjatë një qeverisje që do ta ndryshojë për mirë Shqipërinë. Më lejoni t'i jap fjalën mikut tonë të shtrenjtë, cilin e kam siguruar dhe sot për vendosmërinë time për të shkuar përpara dhe për të garantuar që angazhimet tona në programin për një rilindje shqiptare të mos mbeten në letër, të mos zhbëhen nga manipulimet dhe të transformohen në një realitet prekshëm për shqiptarët, fal fitores që do të na jap mundësinë përmes qeverisë t'i realizojmë ato një për një. Ka ndryshuar vetëm një gjë. Vota
opozitare e abuzuar dhe e vjedhur në të shkuarën e afërt, sot është më e sigurt se asnjëherë. Ndërkohë që asgjë tjetër nuk ka ndryshuar nga zotimet tona të programit të rilindjes brenda vizionit ton për një Shqipëri tjetër me punësim real dhe jo me papunësi në rritje, me taksim të ndershëm dhe jo me taks shesht ku ata që fitojnë më pak paguajnë më shumë dhe ata që fitojnë më shumë paguajnë më pak, me konkurrencë të lirë dhe mbështetje ndaj sipërmarrjes dhe jo me monopole dhe me shkatrim të biznesit, me shërbime publike sipas nevojës dhe jo sipas xhepit, me zhvillim rural që do të sjellë mirëqenien ekonomike të munguar për fshatin dhe do të lehtësoj qytetin nga bara e papërballueshme e çmimeve dhe jo me braktisje të fshatit në mëshirën e fatit dhe me qytetin që dritet sa herë del në pazar sepse çmimet rriten në mënyrë maramëndse. Well, dear Eddie, I'm very happy to join you here this morning. Indeed, dear friends, I'm very pleased to be back in Albania. I nderuar miq, jam shumë i kënaqur që jam sot me ju këtë paraditë, të nderuar miq, jam shumë i lumtur që gjendem sërish në Shqipëri. As you know, our international have followed very closely all these years the work of our parties, the work of our people, the work of our leaders in this country. Në fakt, ne si Internacionales Socialiste kemi ndjekur për gjatë kohëve punën e partive tona, punën e udhëheqësve tanë, punën e vendeve. But Eddie has become part of not only of Albanian politics, but also is our vice president in our own international. Ndërkohë, e dim që jeni bërë pjesë jo vetëm e politikës tonë, por gjithashtu edhe zëvendës president në Internacionalen tonë socialiste. And we have worked very close in this last few years, and we are very grateful for that. E kemi punuar së bashku mjaft ngushtë këto vite të fundit dhe vërtet që jemi mirënjohës për këtë. At the time of his election of as the vice president, then, but even before, we many times discussed it, that our own experience in so many parts of the world, with reference to Albania. Në fakt e kemi diskutuar jo vetëm në momentin që është zgjedhur zëvendës president, por edhe më përpara përvojën tonë në shumë vende, ashtu si dhe në Shqipëri. And we always identify and we agree that one necessary precondition for advance, for progress, even for victory, was the capacity to be able to bring the different component of the progressive political forces, of the different component of the people and the movement who share our ideals, our principles, together to produce and to effect change. Në fakt, kemi thënë që është e vërtetë që duhet të ekzistojnë parakushtet për të pasur një ecuri, për të pasur një përparim, për të pasur një fitore, por në këtë pikë gjithashtu na duhet të sjellim bashkë komponentët e ndryshëm apo njerëz të ndryshëm të cilët ndajnë filozofinë tonë. And that was a strategy that with Eddie we discussed. That was a strategy that Eddie from the very beginning took it as his own. And well, I have decided to come here today because we are living through exactly a very important moment of the fulfillment, of the achievement of that vision. Në fakt, këtë strategji që ne kemi diskutuar, është një strategji që Edi e bërit vetën dhe ndodhem këtu sepse është ky moment, është kjo pikë shumë e rëndësishme ku ne po e përmbushim, po e arrim atë. Well, I'm here with Eddie, and today, early today, I was with Ilin Meta from the SMI. Jam këtu sot me Edin, ndërkohë që më parë isha me zotin Ilir Meta nga Lëvizja Socialiste për Integrim. And I saw it was important to come here at this juncture to congratulate them, to congratulate Eddie and to congratulate Ilir, to come together. Në fakt, jam këtu sepse jam i lumtur të përgëzoj Edin, të përgëzoj Ilirin për këtë mbledhje, për këtë bashkim. In this big coalition that Eddie has been building
all along that managed today to bring more and more people. Në fakt, në këtë koalicion që e di gjithnjë ka punuar për të ndërtuar, është mirë që të sjellim sa më shumë njerëz. Well, this is a precondition for change, it's a precondition for victory, and now it's been done. Në fakt, ky ka qenë parakusht për ndryshim, ka qenë parakusht për fitore, dhe tashmë është një realitet. For us in the Socialist International, Albania is part of a big movement, all these new democracies around the world. Në fakt, për ne në Internacionales Socialiste, Shqipëria është pjesë e gjithë këtyre demokracive të reja në mbar botën. Complex, sometimes difficult change in the last 20 years or so, but from all over, from Europe, Central and Eastern Europe, to Latin America, so many countries, we have gone the same way. Në fakt, ka qenë një rrugë e gjatë në këto 20 vjet, ndoshta edhe komplekse, ndoshta edhe me shumë ndryshime, por është e njëjta rrugë që është ndjekur nga shumë demokraci qoftë në Evropë apo vende jo evropiane si edhe në Amerikën Latine. Yeah. Even in my own country, we got the government, we won, we have been in government, we are today in the opposition, we are going to win the next election in November. As you look closer to Chile, you will see that that is what's going to happen, because we have managed to do the same way. We have managed to reconstruct, to put together the progressive part of our society. Në fakt, edhe në vendin tim ka ndodhur e njëjta gjë, kemi ndjekur të njëjtën rrugë. Kemi qenë në qeverisje, tashmë jemi në opozitë, do të fitojmë zgjedhjet e ardhshme, do të jemi sërish në qeverisje, ju lutem shihni zhvillimet në Kili, por këtë e kemi bërë sepse kemi pasur mundësi dhe kemi qenë në gjendje që të rindërtojmë, të sjellim bashkë elementë të njëjtë. So this is one, but there is the second. There is the objective and the subjective. The second, what is the feeling of the society, of the people? What is the feeling of those who have to take those important decisions today that Albania will have to take on June the 23rd? Në fakt, përveç pjesës objektive, kjo është e para, kemi dhe pjesën subjektive, cila është ndjesia e njerëzve, cila është ndjesia e atyre personave që marrin vendimet në raport me atë që do të bëhet në 23 qershor. And we, for the international, and I've had the chance also to come and visit you many times, I feel it. I feel it like many people here, I think, that today we are in a very unique moment of Albania. Në fakt, unë kam ardhur këtu t'ju vizitoj shumë herë dhe si pjesë e Internacionales Socialiste dhe unë vetë e kam ndjerë këtë pjesë, e kam ndjerë që ky është një moment unik sot në Shqipëri. In a very unique moment because we can see that change is ahead of us. Është moment unik sepse shohim që jemi përballë ndryshimit. Behind is the past, the lack of free and fair elections, and we have said it so many times. Pas është e shkuara, mungesa e zgjedhjeve të lira e të ndershme dhe kemi përmendur shumë herë. The whole world know it. Nothing less than free and fair elections will do this time. Ndërkohë që e gjithë bota le ta di, asgjë më pak nuk do të ndodhë këtë herë sesa zgjedhje të lira dhe të ndershme. Now it is in office a government that have expired, that have completed a period. There is nothing more that can promise, that can appear ahead as something to be achieved. Në fakt kemi sot një qeverisje, koha e cilës ka skaduar, koha e cilës nuk mund të zgjas më sepse nuk ka më premtime për të bërë, premtime për gjëra për të përmbushur. And on the other hand, you have a coalition of political forces, a leader, parties who are ready to take over with new ideas. Ndërkohë që nga ana tjetër keni një koalicion forcash, keni parti e një lider I cili vjen me ide të reja. With new proposals, with an agenda for change. Me propozime të reja, me një program për ndryshim. That is built upon democracy. Që në fakt është diçka e cila bazohet në demokraci. That they believe in the empowerment of the citizen, giving them the chance to decide with their consolidation, the strengthening of their freedoms and their rights. Që ka në fakt dhe që beson tek pushteti njerëzve, tek pushteti tyre për të vendosur brenda të drejtave dhe lirive të tyre. And to move ahead in difficult times, because the world, Europe, is having troubles. The world economy is still, present us
unsurmountable and very difficult challenges. Në fakt, në kohë të cilat janë të vështira, kohë të cilat janë vështira jo vetëm për Evropën, por në përgjithësi me ekonominë globale, e cila po na bë përballë sfidave gati të papërballueshme. But in Albania, there are those who are ready to enter into and take up this challenge to produce, jobs, an agenda for growth with opportunities for everybody. Megjithatë, në Shqipëri ekzistojnë persona të cilët janë të gatshëm të përballen me këto sfida, persona të cilët janë të gatshëm të prodhojnë punësim, të prodhojnë mundësi. Who are not afraid, but they are ready, they are willing, they are eager, like Eddie Rama, to take the realm of government, to achieve that agenda. There is here an unfinished agenda in Albania, and they represent all that need to be done, all that need to be put right, all that need to be achieved. Pra, ideja është që kemi njerëz si Edi Rama të cilët janë gati ta përmbushin këtë agjendë, janë gati që të bëjnë të pamundurën që këto gjëra të realizohen, që këto gjëra të përmbushen. So dear friends, I've come here because what we have seen this week in these agreements is good for Albania. Pra të nderuar miq, jam këtu sepse ajo që kemi parë këtë javë, kjo marrëveshje është e mirë për Shqipërinë. I'm absolutely convinced of that. It's good certainly for all the progressive political forces of Europe. Në fakt jam I bindur se është sigurisht diçka e mirë për të gjitha forcat progresive të Evropës. For all the political forces around the world who follow the work of our comrades and our friends, the Socialists of Albania. Në fakt është mirë për të gjitha forcat progresiste në botë që të ndjekin punën e shembullin e shokëve tanë e të Partisë Socialiste. And certainly it's very good for the Socialist International, and we will be back here. I will be on June the 23rd. I have committed myself to be one of those who will be observing this very historical moment of change in Albanian politics. Në fakt është mirë dhe për Internacionales Socialiste dhe unë do të jem këtu sepse jam angazhuar. Në 23 qershor do të jem ai që do të vëzhgoj momentin historik të ndryshimit për Shqipërinë. Faleminderit Luis. Është vërtet një fat dhe një përgjegjësi që ne socialistët shqiptar kemi sot miq kaq të vërtet dhe kaq të vendosur për të na mbështetur në rrugën e vështirë të kapërcimit të një kapitulli që do të mbyllet në 23 qershor dhe të hapjes një kapitulli tjetër. Të kapitullit të një rilindje shqiptare që ne do ta realizojmë të gjithë së bashku. Me mbështetjen e paçmuar të miqve tanë, të Internacionales Socialiste, të majtë socialiste europiane, dhe pas një dyshim në qeverisjen e vendit, me mbështetjen e paçmuar të partnerëve tanë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, në një rrugtim që do të jetë absolutisht I vështirë, por do të jetë I jashtëzakonshëm për nga ndryshimet që ne do të sjellim. Ndryshimet që do të sjellim në 100 ditë të para, në 300 ditë të para dhe në mandatin ton të parë. E ne duam që të gjithë të na gjykojnë për ato që do të bëjmë. Dhe jo për çka parafiturohet gabimisht si e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur tani që ne jemi bashkë. Asgjë nuk është e pamundur tani që nëpërmjet këtij bashkimi ne I japim gjithë shqiptarëve një mesazh të qartë dhe të fortë. E shkuara na vlen për të mos përsëritur gabime cilat sot janë një thesar eksperience. Dhe e ardhmja është përpara nesh si një sfidë e madhe që ne do ta fitojmë. Nëse ka pyetje,
You first. You first. Well, my dear friends, we are, as an international, a large organization of many members, and the policies and the lines of our organization are determined by the members. Albanian politics is defined first and foremost by Albanians themselves. We don't come from abroad with our own vision here. Albanians determine, the terms, the times, of the politics of the organization. Në fakt, ne si Internacionales Socialiste jemi një organizatë e madhe, përfshijmë shumë parti, përfshijmë shumë forca. E në fakt nuk mund të shkojmë dhe të ndërhyjmë kudo. Problemi është që çdo gjë vendoset nga vendi, nga momenti. Dhe është Shqipëria në fakt në këtë rast që vendos momentin e saj politik, momentin kur ndodhin gjërat. And politics, is a permanent confrontation of ideas, of projects, of visions, of debate. And we are part of that. And I think that we should be very clear. There has been a big debate in the past, but I'm sure it's not going to stop there. Either win the election. I look forward that this will be a coalition open to the society, and everybody will have ideas every day. And then everybody will come with a vision, criticism, self-criticism. Great, welcome. Because this is the kind of government that I know Eddie Rama wants to build. A government, a coalition in contact with the citizens, which will be open to this input from society, from other political actors, and who will expect to be judged by what they're doing. And every government should be judged by their actions, by their decisions. If we have any, yeah? Ideja është që mes forcave politike ka gjithmonë debate, ka gjithmonë ide të reja, ka gjithmonë përballje, sepse kjo është politika. Dhe kam përshtypjen që nuk do të ndalë këtu, sepse edhe nesër pas nesër, kur të jenë në qeverisje, unë pres që ky koalicion të ketë ide që të konfrontohen, ide që të përballen, sepse Edi Rama ka thënë që do një qeverisje e cila të jetë në kontakt me njerëzit. Dhe duke qenë në kontakt me njerëzit, do të vinë vizione të reja, do të vinë ide të reja. If there is anyone around here who has any doubt, welcome. Those will inspire, will shape this coalition and will give it life. But, I think that is one of the preconditions as well for a successful project. We, Social Democrats, Socialists, we never reach that moment when we think we have the perfect proposal on the table. Pra, ideja është që më së pari u tha që zoti Rama ka thënë që duhen një qeveri e cila të gjykohet për atë që bën. Dhe kjo është e rëndësishme. Dhe në fakt to dyshimet që ju keni, nëse ka dyshime, atëherë sillini. Ky është një frymëzim. Ky është një frymëzim për të gjithë këtë qeverisje dhe do të jetë një parakusht, gjithmonë një parakusht për një qeverisje të mirë. Yes, this better time who are coming will be open to this input and to this political debate, who should be more real, who should be more in line with what really this country needs. And that's a very welcome thing. Në fakt, në kohët që presim, themi që edhe ky debat dhe kjo përballje politike është e mirëpritur, sepse vjen në kohë më të mira dhe në fakt të gjithë këtë presim. Sa unë do thosha për të bërë pyetjes së pari që ne nuk kemi asnjë kundërshti lidhur me rendin e gjërave dhe të punëve. Ne do të fitojmë zgjedhjet dhe do të qeverisim në koalicion me LSI-n dhe me forcat e tjera të koalicionit. Qeverin do ta drejtoj forca kryesore e koalicionit, që është Partia Socialiste, por çka është shumë më e rëndësishme është se të gjitha këto dyshime për pas 23 qershorin, për mua personalisht janë të shëndetshme. Njerëzit jo vetëm mund, por duhet t'i mbajnë, sepse janë
sfiduese dhe qeveria do të gjykohet mbi bazën e atyre që do të bëjë. E gjitha këto dyshime do ta ndihmojnë qeverinë që të jetë shumë më e vëmendshme dhe njëkohësisht shumë më e përgjegjshme se sa çdo qeveri që Shqipëria ka njohur në këto 22 vjet. Këtë unë mund t'ua garantoj qysh sot. Ajo që duhet mbahet parasysh nga të gjithë është se deri në 23 qershor Shqipëria ka një detyrë. Një detyrë ndaj të ardhmes dhe ndaj gjeneratave të reja. Të largojë me votë Saliun dhe partinë e tij familjare. Pa lejuar që këtë herë fuqia deformuese e mekanizmit të vjedhjes që dy e rresht ka ndaluar popullin sovran të vendos, të mund të përmbys vullnetin e popullit sovran. Pastaj do të fillojë një histori e re, do të hapet një kapitull i ri, do të jemi përballë sfidash cilat do t'i fitojmë edhe sepse njerëzit nuk do të na japin një mandat së mbyllur, por do të na japin një mandat me sy të katër. Kjo është e shëndetshme për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kjo është e shëndetshme për çdo që kërkon jo një parti në vend një tjetre, jo një kryeministër në vend një tjetri, jo një grush njerëzish në vend të tjerëve për të vazhduar të njëjtën storje që e ka raskapitur dhe në Shqipërinë, por që kërkon një ndryshim real. Ne nuk do të rishpikim popullin shqiptar. Ne nuk do të rishpikim personalitetet që populli shqiptar ka zgjedhur të votojë. Ne do të rishpikim qeverisjen. Do të rishpikim sistemin e qeverisjes dhe do ta rishpikim jo duke shpikur diçka që bota nuk e njeh, po duke bërë atë që s'është bërë në gjithë këto vite, implementimin në këtë vend të një modeli europian të qeverisjes, me njerëzit dhe për njerëzit. Të një qeverisje europiane që të mos përzihet në punët e pushteteve të tjera, kushtetuese, të mos i qëndrojë si pegmarrës mbi zverk të gjithë atyre që kanë të tjera detyra kushtetuese, të mos përzihet në punët e medias dhe të shtypit lirë, të mos përzihet në jetën personale të qytetarëve, të mos përzihet në mendimet, në bindjet dhe në liritë e drejtat e mësuesve, të mjekëve, të gjithë rrogtarëve të shtetit që do të punojnë për shtetin dhe për shqiptarët dhe nuk do të punojnë për të bërë dekori i koncerteve qeveritare dhe të mos përzihet për të ngatruar çështjet e zhvillimit të rajonit ton në rrugën e paqes, në rrugën e një paqe që krijon mirëqenie ekonomike, duke krijuar kushtet që të bëjmë një transformim historik për Shqipërinë dhe për shqiptarët kudo ku janë, duke bashkëpunuar me të gjithë dhe duke e shfrytzuar forcën tonë morale si një vend që garanton stabilitet për mirëqenien ekonomike dhe sociale shqiptare. Këto janë sfidat e pas 23 qershorit. Ndërkohë që sfida e madhe
është që sot të fokusohemi tek pengesa që është mes nesh dhe të ardhmes. Jo mes Partisë Socialiste dhe të ardhmes, as mes Partisë Socialiste, LSI-s, koalicionit tonë dhe të ardhmes, po mes shqiptarëve dhe të ardhmes. Kjo penges është partia familjare e Sali Berishës në një pushtet të korruptuar deri në palc, që sot po jeton duke ngrënë peshqit e fundit të një kënete që pas 23 qershorit nuk do të funksionojë më si e tillë. Të japim Parlamentit Shqiptar fuqinë që të veprojë si pushteti legjislativ. Ta ndajmë pushtetin legjislativ nga pushteti ekzekutiv. Të japim ekzekutivit shqiptar përgjegjësinë, por edhe barrën e të qenit i kontrolluar nga Parlamenti. Të japim pushtetit gjyqësor mundësinë të funksionojë si pushtet gjyqësor, por t'i lëmë dhe barrën që të përgjigjet përpara shqiptarëve pa u fshehur në petkun mbrojtës të qeverisë apo pa u mbuluar me alibin se nuk e lë qeveria të bëjë drejtësi. T'i japim po ashtu të gjitha agjencive shtetërore mundësinë të funksionojnë si të tilla, jo si organizata partie të lidhura me një parti apo një tjetër. T'i japim mundësinë gjithë shqiptarëve që duan të shërbejnë këtij shteti të konkurrojnë përmes një procesi transparent të rekrutimin administrat dhe të provojnë se janë të gatshëm të jenë nesër sekretar të përgjithshëm, drejtor të përgjithshëm, drejtues agjencisë shtetërore, apo qoftë dhe mësues. Të japim prindërve mundësinë të vënë gishtin për të zgjedhur mësuesit e fëmijëve tyre së bashku me ekspertët. T'i kthejmë shkollat në qendra komunitare. T'i japim shkollës autonomi, po dhe përgjegjësinë që të rrinë në kontakt me prindrit dhe të informojë prindrit. T'u japim fëmijëve një perspektivë tjetër. Të mos lëmë të vetmen alternativë për nxënësit Champions League-ën me bastet dhe bingot për të fituar një lek për të vënë një bast. Por të fusim sportin për gjithë, të krijojmë mundësi për aktivitete tjera kulturore dhe shpirtërore dhe me radhë. Këto janë sfidat. Të mos kemi më fëmijë që mbeten analfabet, sepse prindrit nuk kanë lek t'ju blejnë librat, apo se shteti nuk bekenis të shkoj dhe t'i marri nga shtëpia në shkollë në zonat rurale. 15% analfabetizëm sot në Shqipëri, me 5% analfabetizëm e kanë marrë qeverinë. 15% po e lënë. Po t'i mbajmë këta edhe disa mandate tjera, ka ta ndisën shqiptarët që të numrojnë me gishta edhe t'i shikojnë librat e Naim Frashërit dhe Ismail Kadares si hieroglife kineze. Mos kuptojnë më asgjë se ç'bë. Këto janë sfidat. Kjo është rruga që ne kemi përpara. E ndarë në dy pjesë. Pjesa e parë e rrugës, ajo deri 23 qershor, është që të votojmë dhe të fitojmë për ta vënë në provë këtë bashkim, për ta vënë në provë një qeveri socialistëve, progresistëve dhe të gjithë atyre që duan një Shqipëri tjetër. Pjesa e dytë e sfidës është ajo që fillon pas 23 qershorit dhe ju përsëris me një qeveri që duhet gjykohet nga ato që bën. Hap pas hapi. Jo nga fallxorët e analizave që gëlojnë sot në të katër anët e mbi banaqe televizive duke bërë predikime në hava. Unë një odhash përgjigjen.
Jo, ja pun përgjigjen për këtë, sepse është bërë një spekullim shumë i madh për këtë. Ne do të jemi në procesin e negocimit të një dokumenti që do t'ja u paraqisim shqiptarëve si koalicion. Dhe ju siguroj që në procesin e afrimit dhe të bashkimit forcave në një front opozitar nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë kusht nga ana jonë ndaj LSI-s dhe nga ana e LSI-s ndaj nesh. Asnjë kusht. Ka pasur dhe ka reflektim, analizë dhe angazhim për të transformuar Shqipërinë. Tre ligjet as nuk kanë qenë dhe as nuk janë kusht i vendosur mes nesh. Tre ligjet, që s'janë tre ligje në fakt, po hajde se kështu po i quajmë, tre ligjet janë pjesë e sfidës së integrimit dhe për ne qëndrojnë pjesë e kësaj sfide dhe jo të veçuar prej saj. Ne s'kemi besuar as një ditë se Shqipërinë nga Europa e ndajnë tre ligje dhe ne besojmë se Shqipërinë nga Europa e ndajnë tre pushtete që sot mungojnë. Një pushtet legislativ i cili të mos kontrollohet nga ekzekutivi dhe nga interesa që përmes ekzekutivit kopsisin ligje për të grabitur Shqipërinë, një pushtet ekzekutiv që të mos kontrollohet nga korrupsioni dhe një pushtet gjyqësor që të mos kontrollohet nga ekzekutivi dhe korrupsioni së bashku. Këto tre pushtete e ndajnë Shqipërinë nga Europa. Ne jemi të vendosur që t'i japim Shqipërisë këto tre pushtete në respekt të Kushtetutës Republikës dhe të aspiratës europiane të shqiptarëve. Ajo që juve duhet përjetoni kur dëgjoni këto, jo ju gazetarët, por gjithë publiku, është një buzëqeshje me dyshim. Ruajeni dyshimin dhe lëreni kohës të provoj nëse këto që po them do t'jenë nesër një kantier i madh i ndërtimit të shtetit shqiptar apo thjesht angazhimet e radhës që nuk do të mbahen. Por në të gjitha rastet, askush mos e harroj që thjesht dhe vetëm largimi i kësaj partije familjare dhe i këtij krye familjari nga zyrat e qeverisë dhe të shtetit është në vetvete një premisë e jashtëzakonshme për një Shqipëri tjetër. Komenti im është i thjeshtë dhe i qartë. E kam thënë dhe përsëris. Kjo është një betejë jo në një mjedis normal demokratik, jo midis alternativash që kanë fushë të lirë përballë një populli që mund të gjykojë lirisht dhe të ndajë do shkoj majtas apo do shkoj djathtas. Kjo është një betejë për të çliruar nga një regjim i cili ka prodhuar një kapitalizëm familjar. Dhe në këtë betejë dëshiroj ta theksoj për gjithë shqiptarët, kemi nevojë për një front opozitar. Dhe jo për agenda të ndara nga agenda e këtij fronti. Unë uroj që edhe Aleanca Kuqezi të jetë pjesë e këtij fronti dhe jam shumë i dëshiruar
të besoj deri në fund që në Shqipëri nuk do të përsëritet skenari I njohur I shumë diktaturave të korrupsionit që për të shpëtuar fronteve opozitare prodhojnë parti radikale kundër vetvetes për të çoroditur votën e popullit. Jam 100% I vendosur të mos besoj se ky skenar mund të funksionojë edhe në Shqipëri dhe jam absolutisht I hapur për çdo forcë që bashkohet në dy qëllime. Qëllimi afashshkurtër, partia familjare e Saliut dhe vetë Saliu si kreu I qeverisë të largohen në 23 qershor, duke dhënë mundësi Partisë Demokratike të rilindë në opozitë gjithashtu, dhe dy, të ndërtojmë Shqipërinë Europiane pa nacionalizma që na lën në një cep të padëshiruar, ndërkohë që kemi gjitha arsyet të kthehemi në forcë lider në rajon së bashku me Kosovën. Dhe pa retorika që historia e re dhe e vjetër e zhvillimeve demokratike ka provuar se premtojnë parajsën, po ndërtojnë vetëm ferrin.